Një 29-vjeçar në Shkodër ka kërcënuar se do të vriste me purë xhexhen e tij për motive pronësie. Policia e Shkodrës mori njoftimin mbrëmjen e dieshme se një konflikt nëpërmjet disa familjarëve mund të përshkallëzohej edhe në përdorimin e armës së zjarrit. Si rezultat i ndërhyrjes së menjëhershme në vendin e ngjarjes, u kap dhe u arrestuar në flagrancë shtetësi EK, 29 vjeç banues në fshatin Gimaj, pasi dyshohet se pas një konflikti për motive pronësie, ka kanosur me armë zjarri pushë xhexhen e tij, shtetësin ZK banues në fshatin Ndërlisa i Shkodër. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan armët e zjarrit pushk, disa fishet luftarak dhe një sasi lëndë dyshuar narkotike cannabis sativa që u gjetën në banesën e Tiriut. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.